ajen mbrojti me jetë, e dërgoj një porosi se Kosova është e paprekshme. Një vjetorin e rënjës se rështirit policis Afrim Bunjaku për balje me terroristët, sulmin terroristë të sponsorizum nga Serbia në Banjsk, ndërrum të evariti, ndërrum të në familje, një veçanesht ndërrojmë porosin që ka dërguhe Afrimi, i cili e ka dëshmu se në Kosovë çdo herë do të ketë pra njerëz që do ta mbrojnë Kosovën edhe me jetë. Ai e mbrojti me jetë, e dërgoi një porosi se Kosova është e paprekshme. Tërësia territoriale, rendi kushtetues, rendi dhe ligji, i përjetshëm kujtimi për Afrimin, i përulim me respekt.